deri në këto momente nuk ka asnjë rast të konfirmuar të COVID-19. Deri në mbrëmjen e dieshme janë testuar 13 raste të dyshuar që kanë pasur shenja të infeksionit të sipërm respirator dhe histori udhëtimi me vendet ku ne kemi shpërtime komunitare, duke përfshirë edhe Italinë. Rastet që të gjitha kanë rezultuar negativ nga testimi që është bërë në laboratorin e virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik. E theksoj përsëri që diagnoza e plot e COVID-19 kryhet në vend pranë këtij laboratori si vetmi vend I certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nga survejanca e përforcuar që është bërë në pikat kufitare gjatë 24 orësh të kaluar, janë monitoruar 4800 udhëtar, të cilët kanë qenë me histori udhëtimi në vendet ku ka shpërthime komunitare, përfshirë këtu edhe Italinë. Dua t'ju informoj gjithashtu se Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, pas mbledhjes së dieshme të Komitetit të Ekspertëve, ka vendosur rialokimin në një fond I shtesë prej 1 milion dollar vetëm për shtimin e stokut të mjeteve të mbrojtjes personale në strukturat shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë siguron të gjitha strukturat spitalore kanë sasinë e nevojshme të mjeteve të mbrojtjes personale për këtë fazë në të cilën ndodhemi. Rekomandojmë edhe një herë për të gjithë personat që kanë pasur histori udhëtimi në një nga vendet e prekura nga COVID-19 dhe që shfaqin një nga shenjat e infeksionit viral, që siç kemi thënë dhe më parë, janë temperatura, kolla, rrufa, sidomos vështirësia në frymëmarrje, të njoftojnë më një herë numrin 127 të qendrës kombëtare të urgjencës për të marrë udhëzimet e duhura se si duhet të veprohet, për të eliminuar edhe panikun dhe për të bërë ato që duhet bërë në këtë situatë në rrugë të drejtë. Është shumë e rëndësishme për të gjithë qytetarët që të vijojnë të jenë të vëmendshëm në respektimin e masave higjienosanitare.